Është koha për intervistën e ditës, ashtu siç paralajmëruar në studio kam të ftuar profesorin universitar Arianit Rekën. Zotëri Rekën, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në këtë edicion të lajmeve. Përshëndetje, ju falënderoj për ftesën. Zotëri Rekën, për një kohë të shkurtër në Universitetin e Tetovës ndodhën disa gjëra, të themi të pazakonta për një universitet. Politikanët, posaçërisht ata të BDI-s, nuk po i ndahen Universitetit të Tetovës. Pas shpallis Ali Ahmetit me titullin honoris causa, Tala Xhaferi nderua me çmim, ministri jashtëm vizitoi këtë universitet, deputetet protestuan për pagat e profesorëve. Çfarë po ndodh me UTN? A është politizuar aq skajshmërisht ky tempull i dijes për ngritjen e së cilit është derdhur edhe gjak? Po, është politizuar. Edhe për këtë politizim dirithen edhe eshtrat e Abdulselam Eminit, dëshmorit universitetit. Është politizu, edhe këto e din edhe ata vetë që e kam politizu, edhe pse edhe ata vetë e pranojnë që e kam politizu, por kur dalin mediume, normal duhet të shesi një tregim komplet tjetër. Të flasim për protestën me që përmendëm, përse mendoni se deputetët e BDI-s dolën në protest bashkë me ju? Dalja në protestë e tyre është fajësia që ndjejnë. Kjo çështje ka mund të zgjidhet datën kur zgjidh çështja për ukimin. Ato këtë nuk e bën, edhe ndjetën presion prej profesoratit, dëgjun, hetun që ka protesta, ma dje hetojnë që dojnë edhe në opozit, edhe pa në të arsyeshme që të... Mendoni se interesi personalisht ju ata që të vinë, për shkak se disa prej tyre janë ligjërues në të... Shumica tyre janë ligjërues në UTN, po të shihni listën e profesoratit, fakultet juridike dhe fakultet e tjera, kemi njerëz që janë të gjithë në një moment caktum, janë o NIP, një ombesa, o janë funksionar të asaj partije. Pra ju po e lidhni me zgjedhjen, pjesëmarrjen e tyre në këtë protestë? Pa dyshim. Çdo gjë ka të bëjë në këtë moment, në qoftë se u kujtohet ishte një intervistë në një medium tjetër, që kandidati në atë kohë për rektor, rektori tanishëm, tha që do të bën rezistent ndaj politikave, po ai këtë nuk e bën. Është më së evidente që ai e theu atë premtim që e dha publikisht nëpër mediume. A erdhi edhe rektori nga politika? Edhe kjo është përgjigje njëjtë si në pyetjen e parë, dhe ato vetë nuk besojnë që është e kundërta. Po, është rektori, është i politikës, me që atë ditë që ishte votimi, praktikisht Universiteti i Tetovës u shëndrua një shtab partijak. Edhe njëni prej kandidatëve për rektor, që ishte në atë kohë, edhe e tha në një prej mediumë, është shtab i BDI-s, pik. Edhe kjo s'ka dyshim në këtë që është ashtu. Gjithë gishtat drejtohen andej, gjithë presioni vjen të prej andej, edhe mos harrojmë që rektori tanishëm është ai rektor që shifshim në përfotot e Zajazit që dolën, nëse mbani mend në mediumë. Kështu që kjo është. Si është atmosfera tek të punësuarit, tek profesorët e tjerë? Ju jeni një ndër më të zëshmit për këto fenomene. Si është gjendja me të tjerët? Unë inkurajoj edhe të tjerët të jenë të zëshëm, edhe unë patjetër që do të jemi zëshëm, kanë qenë edhe do të jemi zëshëm. Është në kodin gjenetik timi që të jemi zëshëm, nuk mundem ndryshe. Të tjerët duhet të bashkangjiten këtij zërit. Është tani është momenti për ta bërë këtë. Përndryshe në ditën me 15-in e këtij muaji i morëm rrogat stafi akademik i morët me rritje të re? Ukimi, po, po UTN-ja jo. Kështu që i inkurajoj kolegët, stafin, asistentët, të gjithë. Po u premtua se të bëhet? Po u premtua edhe shumë bukur u fotografun edhe e plasun në media si diçka që është realizu edhe është me sukses edhe unë dajtën të gëzum të busqeshur. Por me 15-in kur i morëm rrogat, ne nuk patëm 22% rritje në rrogat tonë. Kur jemi tek UTN-ja, kemi dëgjuar disa vërejtje për diskriminim, sidomos në investimet infrastrukturore, në hapësirat pune, ashtu dhe në laboratorët. Po, Universiteti i Tetovës... Si është gjendja me këto laborator kërkimor, me kushtet, me... Ne nuk kemi laborator kërkimor, kështu të themi troqë. Nuk ekzistojnë, janë inekzistentë. Universiteti i Tetovës, që nga themelimi, është shumë i vjetër se Universiteti i Gocë Delçev, edhe po të bëni një paralele se sa është i zhvillu Universiteti i Gocë Delçev dhe sa është Universiteti i Tetovës, aty do të shihni çfarë diskriminimi i skajshëm një shmë Universiteti i Tetovës.
investimet janë shumë të vogla në krahasim me UGD-n. Rjedhimisht, kjo sjell pasoja tjetër, sjell pasojat e rangimit të universitetit, sjell atë mungesën e ardhjes së profesorëve vizitor nga jashtë që të mund bëjnë hulumtime e kështu me radhë. Pa mundëson që ne si staf akademik të kemi mundësin të aplikëm në për projektet ndryshme ndërkomtare, me që një prej kriteret, prej kushteve që ne duhet të kemi gjatë përgaditjes prej aplikimeve është që të kemi infrastrukturë, ne nuk e kemi këta infrastrukturë. Zotrika, UTE-ja në rangimet ndërkomtare nuk figuron përthuaj se sekunda, asë në listën e Shanghajt të fundit. Përse ndodhë kjo? Me vitet të tëra është kjo gjendje? Si rëndom në vendet e zhvilluara, në universitetet që janë me renome në bot, të parët e institucioneve janë zakonisht ato që janë më të thirur për qenë atë. E më të thirur kush sa ata cilët notojnë, lundrojnë bukur në ujrat ndërkomtar. A që du të themë është se udhëtësia dhe universitetit duhet të jetë me një background të theksum, shkencor, hulumtues, që të mundet të kupton esensën e qenurit i pari universitetit. E para, e dyta, Universiteti i Tetovës ka buxhetin vetanak, ashtu si gjithë universitetet tjera. Ato duhet të ndajnë shumë caktuar për t'i zhvillu këto laboratore, për t'i kriju, për t'i themelu që më pas mund të zhvillohen edhe të kemi rezultate për tyre. Për deri sa ne nuk i kemi këto, së bashku me atë që e thash në pyetjen paraprake, mos investimet nga ana e shtetit, ku shumica e ministrave që nga pavarësia e shtetit kanë qenë shqiptar, nuk është bërë absolutisht asgjë në Universitetin e Tetovës, edhe prandaj kjo në rezulton në këtë ngecje që reflektohet pastaj edhe mos jemi në top 1000, nuk në vërtet as në top 2400-500 jemi diku. Nuk është vështirë në listën. Jemi shumë dobët. Çfarë duhet të bëhet me universitetet për rënjen e këtij niveli cilësima? Duhet ndoshta universitetet në Maqedoni, ato shqiptare të bëhen bashkë, ose të paktën programet të bashkojnë, ose a duhet këtë edhe kriterë për... Qështë që bashkimit të universiteteve është mjaft emocionale. Ne ende kemi ato politikat lokaliste për fatë të keqë, edhe ideale do ishte të kishte një sinergji, një bashkim të tilë, por ajo që do mjafton të në këtë moment është mos kishim duplifikim të programeve studimore. Edhe themi në qofë se në Universitetin e Tetovës e kemi drejtimin e farmacisë, mos të ketë në universitetet tjera. Kjo do të ndimonte në të madhe, edhe dyta mendoj se do duhet krijoheshin laboratoret përbashkëta në mes të universiteteve, jo vetëm këtyre shqiptare, por gjithë tjerave, të cilët do të jenë laborator hulumtues që të mund të gjithë pjesërisht të kenë pjesëmarrje me buxhet, ti mirëmbajnë ato edhe të mundet stafi akademik të jetë më konkurent në botë, edhe në publikime edhe në aplikime në projekte, kështu me radhë. Sigurisht, me këtë kriteret për kuadrin mësimor duhet të ndryshojnë? Patjetër. Pa qëtër se duhet të ndryshojë, se nuk duhet të largomi prea ti mentaliteti që unë do bëhem minister sot, që të mundet pastaj ti marë thirje duke qenë minister edhe të thej ligjin vëtë pësia minister. Në këto praktika duhet përfundimisht të ndalen edhe duhet t'i kthehemi, shifni, në Maqedoni nuk më pëlqen fare të bëj krahasim të universiteteve, por kemi universitete, prandaj nuk do përmes emrat, cilët ka një kriter për të doktoru. Më thanë që të mund të merë thirjen doktor, i shkenceve duhet të publikon dy punime me impact faktor, ose me faktor të relevancës. Tek ne nuk ndodhë kjo. Më e keqë, ne asë nuk kemi akreditim të ciklit të tretë. Ne nuk kemi ciklit tretë të studimeve. E tani, tu do të këthem të ajo nisma e intervjistës sondme. Ato që protestuan së bashku me profesoratin, edhe që përdora një shprekje në një prej mediumeve grabluan atë event asaj dite, ato haru një moment shumë të rëndësishëm gjatë ndryshimeve që përpozun në kuvend. Haru të ndryshoj nenin që ka të bëj me ciklin e tretë universiteteve. Ato këtë nuk e bën. Ato e bën vëtëm atë minimumin e nevojshëm sa që të amnistohen prej fajsis që e bën në djetor. E kene fjallë për zyrtarët e BD-së? Për zyrtarët e BD-së, pikrisht. Me gjithat, ata thanë të kundur dhe nëse është arritur kjo që ndryshua në kuvend. Po, doni ua dëshmoj me në celular që roga ime nuk është rritu 22%. Letë del, do njeni prea tyne, edhe letë na demanton këtë sonde. Po, doni mund t'i thrisni tani në telefon. Ndryshta, nëse shojnë intervjistën. Me sigur e shofin.
Të lëm pak anësh utën të flasim edhe për gjendjen përgjithësi të arsimit shqip në Maqedoni. Ju si profesor universitar, si e vlerësoni një të përgjithshme një gjendje në arsimit shqip? Duke fillu prejta arsimi fillor i mesëm? Arsimi fillor edhe i mesër janë të kanë problematikën e njëjtë. E gjithë problematika filloi me këto reformat e vazhdueshme që bëhen edhe cilat nuk kanë vazhdimësi. Vjen një ministër, sjell një reformë e cila nuk vazhdohet nga ministri i radhës e kështu me radhë, dhe vazhdimisht reformohemi, që nuk është as pak produktive. Shihni, jemi në një moment shumë delikat. Çdo familje është shqetësuar. Të gjitha ato nana që dëgjojnë intervistën sonte, e dinë se çka përjetojnë me fëmijët e tyre çdo ditë. Ne kemi libra, të cilat në çdo njësi mësimore kanë nga një aktivitet. Këto aktivitete nuk mund të realizohen. Nuk mund të realizohen për arsye se kur është bë planifikimi, kur është bë plan programi, kur është përgatitur materiali, nuk kanë parashikuar edhe implikimet financiare, infrastrukturën e duhur që të mund ato të realizohen në orën mësimore. Kushte elementare. Edhe nuk ka kushte elementare, e para. E dyta, nuk kanë nën dhe baba që nuk është shëndru në mësues dhe mësuese në shtëpi. Pikrisht për shkak këtyre problemeve që ne kemi. Edhe kjo duhet të ndron. Ne duhet të bëjmë një shift prej problemit në zgjidhje. Edhe zgjedhja duhet të vjen sa më herët, edhe zgjedhja do vjen së shpejti. Si e shikni zgjedhjen? Po do vjen në 8 maj. Zgjedhja do vjen në 8 maj kur të bëhet rotacioni i nevojshëm, kur të bëhet ai ndryshim që ky popull e pret. Ato nëna që presin, gjitha ato nëna presin që ne të marrim veprime, të ndryshojmë këto ligje, që t'u japim fëmijëve atë që e meritojnë. Fëmijët meritojnë dinjitet, fëmijët meritojnë të kenë një ndrim në shkollë, dhe kur të vinë në shtëpi, t'i kenë kryer edhe detyrat edhe të gjitha, dhe vetëm të mbetë 30 minuta lexim. Kaq. Mendoni se mund të jetë e zbatueshme kjo praktikë këtu në Maqedoni? Mendoj që ka shkolla në Shkup të cilat është e zbatueshme. Pse mos jetë e zbatueshme pikërisht te shqiptarët kur kohën më të madhe kemi pas ministra shqiptar? Zotri Reka, besoj e dini që jemi në përfundim të vitit shkollor, nxënësit ende nuk kanë marrë libra. Po, nuk kanë marrë libra, me që... Disa nxënësve dhe u mohohet e drejta të mësojnë në gjuhën. Po, në Idrizovë, në Qashk, kemi një problem pjesërisht të zgjedhur i cili... Me probleme elementare këtu? Po, diku duhet niset, edhe do niset pikërisht prej në 8 maj, prej aty do niset. Gjitha këto do rregullohen kur të vjen rotacioni. Shihni, biznesi i librave e nisa me biznes, ishte biznes. Qëllimi nuk ishte që fëmijët tanë të mësojnë. Se po të ishte, sot nënat nuk dhe kishin ato probleme. Nënat i kanë këto probleme me që ato u fokusun në tenderet e librave edhe nuk u fokusun në atë që duhet mëson një fëmi, kompetencat, një uri që duhet i ketë një fëmi klasës 6 ose i 5 e kështu me radhë. Këtë kjo është problemi. Ajo e para ishte zgjidhja. Zotë Reka, shpesim se do të përmisohet gjendja në arsim, qoftë në arsimin fillor, të mesëm apo edhe atë universitar. Neve ju falenderojmë shumë për kohën që ndatë të jeni pjesë në këtë intervistë, në lajme. Unë ju falenderoj për ftesën, edhe duhet të them që beteja për të ardhur tek ndryshimi është një mision i përbashkët i të gjithëve, dhe ju falenderoj dhe juve si medium për ftesën që më bëtë, dhe juve personalisht.